Nu-ți bă, ne jură! Păi nu! Fain! S-a mi-l păfșit! Azi și că crede și ei pătă să-mi se tu bă! Vezi pe lume, pe bă, ne jură! Deci ca el pietra, mai ne bat ole, e șutele grunii în orului. Am uitat din ele! Mă dau de aia, dă-te-o! Ia, ia! La checușa! Eu mă, la curcoș! Păi ce-i că ne conciută-i pe grune? Opa, așa ne zătem de ăla. Îți dă bără orice mâna. Nu mă ca școlă să vă lori. Cu vulea și. Vă lori de cum pe... Ai în cica de mă, tu dule-mi se mi-a zis de mie tu bani zis. Ai pe unul să? Păi poți să pleci în geodă. Să-i cita. Ani, ani, dă ui pe mă să vă lori în el. Ce? Ani, hai. Nu mă rog, de zeal, pahărăn plumă. Eu vă lăhăl. Mira. Eu vă așa nu să... Și ușa lăte a... A ce coșa îmi pierde coșa. Eu vă lasă cu un curcoș. Ane, ane. Ceapata și her. Eu vă lăhăl, îmi cala blac, se de note mode. Las zin de poște la un bănân. Lindis, și-un ce-am urarci? O bădlăm de cum pied, ni maline, de far ficea și în conic și tai, ni far trectorii mă de ficea, păi ni far frime, nu că di, zer pahă de frima, cum ca mă nu făr tuta. E bădlăm, ai că bogozi de sonde păr. Că spate pe ceas din pite, po dal pe prinit, pulea de toholve. Ani la qatë pulive mujtë të cërë mojë kënë se pak nuk e ti diska po ta palën prej që ato ku në padal pak të vërët po shkema si note modhe edhe në asha shekon për katuni me bolaf për të ravi ku për folim që po bojna. Ani shko për te e onë e bëj bukën. Po shkej ka dojnë se vëllojnë sa hërat e rrët. Hajde. Hajde, pro musullat. Ja, ja. E, note mole. Po, spirit, rahmet, mă rebote, e la tak.
të mali vapë se nuk nuk hiset kur. E kena të mali shala zërët i ka bolë në bëhë këtë Ramazan që afru e shala të rritë me më gëzëve të bëjnë jamin para vërët bapës. Ha mui dhe ojse fata. Salam alikum. Alikum salam. A jesh nësh? Hazi Hasan, që shi je? Mirë dhe hati. Që mërë në mirë si e të. A vojmë që të pak se vojmë. A të allom e i. Ashtë Ramazan mu. Ku djenë Ramazoni. Allahi pa ku ljova. Allahi në kake. Allahi të vërë të kjerë, se tje natë e modhe. E të vërë i bobë së nëllë, a pak e bona një amen që aty. Inshallah për pikëm gjenë. Edhe në kesh, në unë në këmë sinal me një djallë. Do që të, do që atje. Po, bre, se atëhere që ashtë të qysh kanë mujtë. I kanë shkep, qysh i e. I kanë shkep, po qëllimi është me bu nëj po, shahadet e nëj, amin e nëj. Shala zëtë nga përpjek në lënët me ta. Edhe Ramazan ju afru nga atë. Shala presër me këzirë, me të mira. Shala, me zëtë ka bëllë. Se kjo është mujë rahmetit, mujë mëshirës. Po, vallaj nuk konë mirë me dhejës kanë njësë e ti, vallaj, në Ramazan. Hisadën. Bëllë për dohën njëmë konë. Zdi që a i bëjë hizë vështë. Sa të mëshë me dëruë, mësë nërvazëshëm. Bërë. A i turit njëra. Me njerë këfshë. Sa të mëshë. Valë ha për shta duhan, valë shtire këfshë. Asha në zëtë. Drejtë. Shtire, vallohin. Hadjie e konë kuna në isena. U vallohin ka pak, që shtë me dollë ka pak. Se e të delë, jo, e së rënti. Pa i përdohet vallohin. Vallohi edhe u kështumi me najtë një venë se pasha zërët. Punë të për e një sashegu këtë dje. E punë të zërët, nuk e dikush. Kjo është mujë rahmetit. Ljopë nga për zërëtin. Amen një orat be. Isuf, dhe ke baba i ngrot, Ramazani qyshin me flatë dhe den. Vallohi që e vërtit, qashtu. Pasha një zët keshët e nalt, unë kruet dhe besët shpër kejera. Që ta shfarë mërti. Po bre. Inshallah, zëtina e bën ka bëllë, inshallah, amen, amen, inshallah. Për nija, me rahmet ti, me mshirë ti, në jam shirën, se vallohin, Ramazoni ka shumë mira. I gëzuar. E të pa dohen të hisaden. Shumë zërve që ti katin, zëtit ta qatë. Po, me jamën për njës. Salam alekim burra. O alekim selam, rahmetullah. Hajde, mija, që shë nja. Hajde, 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 sanë që shë. Jepja. Hajde, ben, hajde. A më i dole, bre? O, Allah, e që ka dole. A i një mira, që shimja? Na, na, mjo? Që shimja sa morsh, kërë kretë? Mire, mire, po ka përcim për një lash. Po ka kja, ku kja? O, Allah, e të shpia që Hasanit kesh. A i likru dhe burë. E, mi jam thanë që u dole të vërët. Pak e thash da klej për vërën, është të vërët za tjeti. O, Allah, kesh pak të vërën nënë, sa tje naltë. Në të madhe. Që e ki pun të qëshia? Mirë, mirë, në më gjallë rahat, po ka përcim dhe një Allah që është të... Po që a koha i likuft? Po e vëllohaj të ashtë darbre se... Mirë me vesh për... Kosh për të ravi që shpeja bujnë ma ku pe formë, tek pe formë, se... Po mirë që të apun kështë. Vëllohaj, mirë o bo... Dhe shme diqka nga shkej... Rihë mujë rahmetit mujë Ramazanit. Nga shkej diqka si dhunë për hëzë, se... Gjithë kemi morë hëzën me vankat të në tënin. Një natë të bëj këtë të kë, një sëfyr të kë, një fëtor të unë një... Se di që shu vanuën, pak që shu në erë aja, zdi që... Nuk e di, unë e këmë bo menë, da shme dollë qëndë me folë në shejë e të ravit, folëm ati në shejë e masi gjamia. Ani. Edhe morëm në i haska pak edhe... Edhe morëm e se me veti ka të këthejmë naltë, po të daj nëse në bjen pak lartë me shku të pështë, e morëm i vëgjë në ka të në tënë. Morë ma mirë. Po, po. Nëse i në pajtimit. A shkjo e dëni, që është dëni? Jo, jo, që është të bja bojnë, bëllë mirë që lëve, që është të bja bojnë. Pak si lakë, na dhe me shku në shëherë. Muena. Pasha një zëtë. Smujmë. Ta shiftori, a jasë mojmë saqë. Edhe, jena më suhojgje me polë gjithë të ure. Gjithë të ure të rabi. Edhe ati në shëherë, kohë gjëllare, kohë lë më të kënuë shumë, po ku shi falë të rabi duke di. E, me mujtë na me mojnë një hëgjë për ka të në tënin, nuk kem pak shpia. Edhe hiq ma largë, unë kërë ëdën e këmë, në të unë e bënë gjumën. Mire kisë, ova jena... Në përse dite me një ju e... Jena lëve, jena plogë, ty bënë mujna për zdenat me dollë.
me dollë që e. Vallohin, nisme të... Se pak si lartë. Po mo, nese po shpikat ujë të efer me kërkën se me bo lafë, me këqyra kanë mora i kënë ata me nëjë hëgja. Merëm vesh sonë të njëm nëjë se. Po, po, ata i shumë në shesë, ata i pojnë të ravit shesë, ty bendi ku, ku i falin. Ani, ani, që është të bo. Po, po i shala zërin e bën ka bukë këtë Ramazan. I shala qaj është më rëndëti, i shala i me shtë shërmirë. Edhe sot me lezëm ka i dëhen. Po, valla, po, pivë. Një një mujë ditë, valla, hajtë me bo. Po, mërë se në letë të zote. Po, me më të përenisë. Unë se kam problema të falë punë, se ose dje keq. I lëmete. Valla, hajtë. Unë një jetë për ta, valla, hajtë një sufi. Se është sem ka më bënë Ramazan. Jo, më rëndë. Më të bëzhurëm dhe shpija se të të bëzhurëm dhe shpija. Hajde kështë. Se valoj një këm dhe punë të shpija, edhe natë e madhe. Ka gjamët, jem dole dhe u. Hajde ku. Hajde. Hajde pra i ku. Gura. Ule po vazhde to. Hajde me të mija të ashtë. Kështë me të sonë të për të rari, po është një më shera. Ane. I merë, u po është më hajde. Me mujë që atë me këqyrë kanë. A sa pëllon, a dhe martë me neva, që a sa pëllon të rari në shkua. Me kom diko në ullë bashkë edhe pas të tonë bashkë. Me mujt me shku këtë. Këtë me? Më rëjmë në e lasë, në e muha. Po, më rëshkej më knasëm bashkë. Anë, hajde me të. Hajde, hajde. Hajde. Selam aleyküm Hacı Hasan. Aleyküm selam. Hayırlı oturuyum Zoti. Amin. Allah da çok hayırlı oturuyum. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Evet. Sen de zeytet var. Bu olsun. Amin. Bismillah. Bu inşallah Zoti. Amin. Kötü Ramazan inşallah.
Vjen funi jemi shto shemire këtë të ravi, shola zoti na i bon kabur. Amin, i shola, amin, i shola. E shola zoti, na i pranan aty. Pas ka vakt halo për të zën, hajde e për që të pështë aty. Aj bre, të rrit nejra. E le dzëve ne asen që të masenat e molle. Ane zoti ka bon të bon, mirë. A mujtë a gjallë. Për dybe, ne farë dhe. Salam alikum. Këm selam, rahmetullah. Ajo, ne vëllat, pak, pa. Shola na i bon zoti ka bon. Amin, i shola, zoti. E shala në lanë gjenohet e gabimet. Po bre, shala. Qysh jetë? Nam përshkujem. Qysh halëve mirë? Po e tybe, në dorë, pa për nam. Ane, ane, zërë. Te vetë qysh e vetë amoshko e krej. Po i mirë jemë në hatashe. E shala, zotin e mirë me të mirë. Këtë Ramazan e këto të ravi, i shalave, zotin e bo kapu. Amen, ja, rabbi, amen. Të lëmë në për zotin. Amen, a ke boj dora? Po, po, e lam dojë lape zotin. Po mirë, mirë, alhamdulillah, mirë edhe ato jetë. A, ne heroj të zaj shalë. Ti qaj ki punë? Pa ty bënë, farë dëvërë. Me shnetë mirë? Pa, pa, alhamdulillah. Shalë, ne bëzër të ka bëllë këtë mujtë të rahmetit të shirës. E shalë, e shalë, Allah. Se vëllohi, knaci e shalë. Knaci, shalë, zërë të ka bëllë ne bëllë. Amin, e shalë. E vëllohi. Ty bëjë më lumë për ka ditë këtë gjatë dhe harë se dë. A, ne, shëqyrë. Pa ty, e qënë zërë në Ramazan, hisë pa dëshë. Po, vëllohi. Ramazan e konit mirë. Edhe nuk le me argjuën shumë, po edhe hojla me ballak, po mnihëm, pak, pak, po të knasë. Trahmetshme. Po, trahmetshme është. Po, aty, be. Po, zëti se në kesë nuk ajdojnë. Zëti, bre, e letan këtë muaj me të na. Allahim, po veç këndër e që shukon në karrike, karë shumë të ilo me hajde e botë. O, qa e shumë, ma flatë në me. Pra shetëshme, zëtë shumë. Pra shetëshme. E rameti po, shmite bomba, pështyke, gjake. Kur se kam Ramazan. A petë shoti të qka, a ku e sa? E marë me më trullë kërë këse që më bashkë. Qyshja, qyshja. Sa rrëhë në të një. E në të dashtë, a pe bine dë ujë, a ja, dhe në përzojë të gjenej. Syti lojke, u vladit ka me pinë këtë zekë. E, me dhe. Lëmë në përzojëtë. Shala për e nija. E shala, e shala. Në mërë me rahmetinaj. A besë tri herë që që më qenë pa shtuë, tri herë këmë që ujë dhe të duhe me pija, la petë Allah e di kërëfën falë, ma ka bon asep që me mëri se vabët ati mu i të rahmetit. E, mëre. Ka gjatë sanë, për hëgjë që shpja bojë? Pasha një zëtë nga bënëm lafë edhe maherët për hëgjë, unë e thashtë të folëm sonë të të në shërë, pa këllari vëllojnë në lëdhë dhe i rra. Pa ty. E, kësmet për zëti, jam e lanë ma jatë, mi falë, ja që ja, ja, e morëm e hëgjë nga të në të vërë kësmet. Dhe të mja bobile, dhe të mja bodi qysh. Mja bodi qysh, se pa hëgjë. Jo, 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 jo. Të thirëm hëgjën i këtore dhe fëllëm e to. Pa një. Ma mërë menja që e morëm. Nuk për di që dhe me morëve që të këqyrëm kësmet, se pa hëgjë, që ka të unë një kur s'ka nejtë, për nuk e di diçka më përzim punë, se gjithë e kemi morë hëgjën, të edin mirë. Po zerve balarë të një konë ma të vërtë, i rëshikati ma shumë se varë punë. Po, do të me punuve me... Po, vëllohi, po vjenë se... Salamu alikum, mura. O, alikum, salamu alikum, salamu alikum. Hajde, hajde, mërë, a mujte. A mujte, latef jo. I merë, a mujte. Që në mirë, vëllohi, që gjohë. Po, po. Djerë dhe të këtë? Krejtë jemi mire, e ju? Djerë dhe, këtë ata moshkuj. Mi, mirë. Po, zërë shëqërë. A dhe për harë këj mujë i Ramazanit. Po, e shola, hajre, e shola. E shola me të mira e me berisep. E për harë të taravi. Latë e shëshirë? Krejtë? Kruha, me një po mërë. Apo djelëtë? Po, e vëllohi, ka pak. Po, po, në përshirë. Pak, në uan, në uot ju? E shola, këtë taravi e me Ramazanit. Ajde, po vim pe i katunë në shëherë, thamë sa dorë në shëherë. Hajdi këftë. Ty be bëllë qërë mos për shëvëm, po njëve në ke punë. A ke punu hisa? Po, mërë po, po, po. Je konë kuna? Po, dolem ka pak që shte. E ne bëllë të të ka bëllë të të rajvi. A ne brej shalë. E shalë me letim. E për të rani zëmë sohë, burë. E shalë, e shalë. Allahu akbar, Allahu akbar. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سمع الله لمن حمده السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Amin, inshallah, se vallohi knacijem. Oh, desha të bo. Pasha, nëzët, a mo bëmen, interesant, ma hollë dhe epe nësë morën gjami kërkush. Kanë s'posh. Jo, ne këm poni ka të nërë të ynë, sët. Po? A im tha, hëzhin e këna nërë tha në hëtë, na i farim në të ynë, tha. Tha, shë haqë ja sanë që e morën në në hëzhin ka të nërë të në dikuj. Formë se vallohi dhe lërë morën që e po. Pashkojmë në ty në pëpravojmë, që të pëjfolim. Që në nëzëmë, pëjfolim, që së në nëzëmë, bëjmë të shka. A jehu dhe bajromit e ma dhe është që në nëzëmë, i folim ato që jë e morëm një hujtë. Vë allohet do të më interesu me morëm një se pa hujtë nuk ka shëhret Ramazani. Talavim që si këna fërë që shëhret të mirë bëllë, po vëllohet. Vë allohet gjarë më janë nuk mujë. Dita e po Ramazan, po... E kemi u të në tërë. Pa vëllën të ku lëdhë ma shumë. Vë allohet gjemot për të këna blak e jeshi bëllë, po lartë po. Lartë po, po. Pasha në zëtë. Po, ha. O, vallaj, nuk e di, dhe tri bëshin zhurëm, ju bërtita, dhe mësë bëni zhurëm. Po, po, mëre, tu në shirë, ko. I shola jemi shnosh, e bëhet mirë. Ha, me një ora betëm, ka dalë, se vallaj, në këtë gjarit të për kërë dhe shkujna. Vesh për shtë për me emë, du të më rinjë. Ka da dakë, së me shkujnë, në në pavove. E, mëre, i së foga, e petë më linjë, hajdojt, halop lushin. Mëre, se ojë Ramazano vjen njëzë dhe mjëllë që shë ja. Kish po së la vlak atë? Po, mos i krymë shtë të ravi, mirë është. Shalë dhe e bëzë të ka bëllë? E, njësë taj falim që atë, që në nëzënë, që bënë. Po. Që së bënë, e bëjmë në zhjithë në i hëzë e marëm edhe, e pakujmë edhe. Hajli kuftë. Këtë që fyrë i sholla në e bëzut i ka bëllë? I sholla. E i sholla gjërim të letë? I sholla. E dili në iftarë? I sholla për të mire vime, është nështë i sholla. E bëni halal? Halal e sënë mirë, shë mirë. Zënë, të mirë. Në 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 të mirë.
Natën e mirë. Gjale më ngua një pun këti Ramazani diska. Ani bo falj. Me dal zdo vakt i ftari me fira zonën, masi gjamis kem nga të këty, nuk njim kur fara zonën, e me dal ti me fira zonën, me bo, me azantonën, me bo, me leti i ftari. Da që shja? E mos me qitë harrese, me azantonën, bo një ftari. Në kallë me si për me kry këtë punë. Jo gjelem, gale pikom se një dakik me thirë ma heret, hinë gjynati me. E baba të epë sa hatë në gjepit. Ale. Kjo punën mirë, e këshy edhe të zonën me kohë. Me mirë shumë. Me mërë e baba, përshën pasit në në gjallë. Mërë e baba, i tharën e si fyrën. Shtjepë, shtjepë, vjetë bërë si vjetë pa ta. Qështë të u punë e shku me. Diku i shka nonat, diku i shka baba, diku i gruja, qa me bon. Njën du të bon, pështetë e Allahi. Baba ka me këshyre, me ta gjetë nëj, rëb, e me të martu e me bo shpin me zëp. E mirë bot. Amen. Qike e ma që dhe për së fira? Hajë zëvjë të rujtë. Gjenu nesër, natën e katra gjeqam edhe natën e bajrome, se me gjenu të rëdhë dhe të për ty e halo e re. Edhe jesë e fëtë që për gjenan. Hajde ti vlogë, se vallë. Për gjenjeri, që fitu qikës? Për vallë, në thashma se e ko Ramazanën e parë, me gjenu veç 30 njerë. Qëtë në të mdoja, ta dhe i kësumet mëtë, i gjenën halo. E vallë. Ju boft mirë. Po më janë gjithë. Ha mirë që ka jemë, se dita është gatë, e mësë përmë të vëshë. Zëtën e boft ka bëllë. Ti njeri ma kthej timin shtëfër? E ma ndore gjumin e Ramazana, ti që dhët me fjetë ma shumë? O ti njeri vakti direkt... Edhe ti që une për dohan jem qysh rrihune? Ti para ma të pash për jeti. Po ku jem djetë? Djetë jem flejtë së kur ti. Po dhët gjonë me rahatue. Mete këto gjopi rahatue. Ku e dohoni se fota me marrua da? Qa po dhvino ti njeri dohani edhe gjashtë ativtari? Po ta me lonë hëzër. Se për darë pak se s'me rri, se më karrën të ashtatë të honë edhe më ndër e gjumin të përmesuat ma shpëllet. A i se të rëkatë është në Ramazan. A kënë Ramazan zbohat hiqë, rëkatët për të madhe. Salam aleikum. Wa aleikum salam. Aje bursi je. Si qyshjet, aje mirë. Allah e qeni mardore. Aje rëkata burë. Atybe, jo, jo. Do hune pak, të zveti. Ramazani. Aje, aje që dhët me... Allah e kom pi shumë ga, 50 djetë shumë. Shumë, Allah. Allah e shumë. Qyshjet e ja? Mirë, je mirë. Po më gjënën ja? Po, alham për zëtë e mirë, vëllë keshë e mërë të dhekën. Amine e qërdova pak se do hune, pune do hune. Jo, ja. Se s'po me vje me fal
ty besa ashtu dohoni kur pa brok. Pet pa harraja po. Jo, jo, i sot nuk bana ashtu. Vallai kesh fola drekën e po zhash asnjë të punë që kemi punu bash me ta. Lave mohabet. Zoti ka po vallai. Amin inshallah. Po te çaj ki punë. Po ty bë çu këtu djalla. Po dal pa. Dawara çe. Vallai, shumë paske ka më nervoz ke ditë. Dohoni ka çaj po bëndan. Po. Je dohoni se çu zë ditë. Na leta zoti pa. Amin inshallah. Yusuf, sa unë të vëdoj një iftar kësmet? Hajde kësmet e shoma, kësmet, të tërë herë, të tërë natë. Unë e bëtëm sa unë të? Gatë është Ramazoni, e gjemë rëmë. Hajde o poshtë të herë. Hajde me të mira, veç vëdoj kësa nervës dhe heqje. Mie, mie, veç duhe e shkuar se sëmë për prise në legatore. Në do që më bëtë të dërë, thanë? E, po e tash, tash. Hajtë në fati qyshe në gjerë. Hajtë mështë sa ta bori të qyshe atje mës në avjera të në të rejtë me të të shiljotën. Mëshke të rejtë. Mashallah, po të e partikove hyqëm. Të këtë duhet. A, vallaj, po më tërë. A, dhe haqji. A, mujtë, haqji. Po duhet me punua, haqji. A, e lëllë? Allah, haspa ta jeshtë. E, pas të kënjohës, vallaj. Edhe Ramazan. Edhe në zetë. A, dhe me të bëm petë. Ja, ja. Lëllën punë tërë, a? Po, e pa dhe diku, po. Ka dore, djenem, ka dore. Ka duhet, sa për kem të akotë. A, dhe me i meri, allaj, bak që të pak kushim, se vallaj. Bismillah, pa ja loli pak punën, pa. Ja, ja, mi ke përse. Hade pas, hade pas, se vallohi. Jena ljo. Qa i ki punë taj men? Eshti pas nujt ma mirë tehen taj prim. A, vallohi, pun tërë këtë djallë. Vaj, po, do të. Po më njohet. Po më njohet. Qa i ki përse që shia? E pas të vallohi, mi është në është rahat jemi. Am të qërim s'fa jazë se po na he uj taj në tonë, po dhe në livove. Vallohi, pun tërë. Ju që e kini punë të ashtu zhina? Valoj mirë, keshë e folja drejkën në shejhër sa tje pështë. Valoj ka vëllë. Aji që ati ka edha për drejkë poshë i sufin, ish dalë edha ish nërvëzu për dëhën e për hajde botë. A shpër lema se me në dëhonin? O, pas e për shumë ata shketa i futu. Për që 50 vjeta e pije? Aji. Valoj shumë edhe për pin. Rakatët shumë e për dhëtë mi vërruje. Asha 20, aji mas i sum rejë, mirë i kam punë. Ti ke pështu dhe qyrë, po nuk e di qyrë pështojnë rëpë të piti, ju e rahmetë të mojë. Pasha, në zëtë nuk e dive që ta thëmi djelë të ti nëj me hjek, po i shalla. Kështë ishë rëkota dhe të ne parë se të Ramazonit, po të rëdhe ditë? A, për djelë dalë një onë dika nëj puna ne, po qatë plakë, që atë ja hanë kryetë të në ditën. E, vallohi, i thash, hajde në drejkë, po pa tha dalë. Jam të dy nalë që i bjeshkën së ty bëndi. Si rallë, po deli dhajnë, por në për. Ne për gjamija, ne për. Pa i vëllohi, ka bo dhe vjetë, edhe se me bo. Po ti që e ki punë, da përshën kujna. Këdi ishte në dhe parë, bobi për një vatë. Ajde, pa, këtë me shoti, gjenem, se... Dhe po veqën. Kjo është në theve. Ajde, e gjithën. Vëllohi, s'na le pa gadorë, do borë, si na me të pak për e fesë. Pas e alë fi dyrëzë, na. Pa i punë të ojë, dhe ke baba jem, gjithë bën zarore. Dhe ti bëj që s'po nën kur zaro nuk bën. Zdë punë nuk shka me takot. Ajde, alloj, në Ramazan s'ka faj. Po, po, kiri. E, ma të pasi për andre flasë, një, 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 apo, më e fej, une, bish me kërësa. E, alloj, ne kemi kundur dhe qaj i sholla. E, alloj, une s'ky për ngej ma shumë, s'pi a mori pumën, e po e ti ka dalje, e ju, me dalë në iftar, qefin e kam besa. Për t'mire, sholla, veç. Zëtë ju rujtë. Kësmet ja gjojmë rani. Me të mira u lasha. Një borën që ke horë, më snajte. Shona e bëzut i ka bullë këtë Ramazan, dalë kësmet. Shona, mina, shona, thonë dhe. Me të mira me që, e më sotjatë në. Hajde, selam, me të mira, selam të shvija. Valoj, po bësh një farë punë dhe të mirë, mu që me shkudej në ashtë me. Po, i në na, po, dalën për shpije, se së. Hajde, të kina.
Bob, sa kije? Allah, e fyti më ka thot diçka djelem. Ose për shabar? Allah, e për unë da pake. A shet a bide ujt? Ja, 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 se Ramazan djelem është në pish, nuk bën Ramazanin, po... Po më dhjua se... Kryja tjera pak, sa ta... Kryja pak, ti sa ta po jesën për shpje se... Allah, jem dhe. Jo, ja, gos, kryja për jesën për shpje, kretë ma mjet. Po thua? Po. Shuka dobe. Hajt. Si e bashkë mirë rënqere. Jem lodhë, jelam shumë. A keni mësu me do fëmija e mi? Un po. Cëllën, thuma? E shëduan, la ilahe illallah, e shëduan e Muhammeden auduhu ve rësullu. E ju ditë voglat? Jo. Hajë se jam së motra e mollë, zotit rruj. Nëm, a vjena i kësh për Ramazan? Po që i ka jam, kësmet këna me thire, këna me shku se mui Ramazanit është begati. Oj, oj, shë. A je krajde? Hajda, mujte. Në më që shirë. A je mirë të? Hajde. Qika që shini? Mirë. A je mirë? Mirë. Mashallah. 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 Po mu gjimë qëto? Kudu? Se me himrana s'po kom vakt. Nga. Po dola pak t'asht t'ju shlo. Dita pare Ramazanit. Ani mirë ake bu. Shri, a je mirë? A je mirë jo. Loko t'jam, të shem. Mirë, mirë krejt, a jeni mirë jo? Mirë, mirë krejt. Qusha haqia? Krejt mirë. Hëmija? Vetë? Mirë, mirë. E shqyqerë. Hunë që ti në rëmja dytë rilatë, se edhe një kom dëpun shpe. Që qika e meri qika, dhe që atje posh me lutë? E mirë i bane, se për në dhem kryt, dita pare Ramazanit. Unë gjaj që, unë gjaj. Më së vënë, ku më shko lërë kënë qika, se keme shku shpi. Shëne, a jeni mirë? Mirë me qëtë Ramazan. Shpe kalëne? Po mirë, pa i plaku jam i rëkat. Qa mi bo, e për nduhanin? Qa mi bo? Jo, që shpë galoni? Mirë, qështu me pun ka shpia, me dhe pun mrena. Ani mirë, shqyqër. Që ju ndzoni Ramazani mirë, e shala kaloj me të mirë. Shala. Qa bonit e? Me që si pun shpis. E dola pak u mërmalim ju pa, edhe të kaloj thash pak ko, dita pare Ramazanit sëtë. Ani mirë ake bo, valla. Muskia shaft mulla. O, më jaj, që kom pasa shafin të avan, ma kanë hangër mitë. S'ke shane heq, që tash më skite. E nuk mujta tani me dalë, mi marrë do mola. Tjera, mi mledhë me bo, nuk mujta. E qata që kom pasë, qata shkoj. Ska. O, në si gjithë, vëlla, s'kom tjerë heq. Po, po mirë, me tjerë, po, që s'mujta si gjithë. O, në s'kom tjerë heq si gjithë. Ishala jemi një vitin tjetër, shnosh e tjerë. Ishala. E më na ile mirë pas ke po që ke orën, pas ka mërë molli me të po. Po dola pak. Za e një mirë, qëshene? O, haqji, a një mirë jo. A valoj mirë atë. Qëshene? Mirë jemë ratë shnash. E qëshie? Mirë. Qëshaj supe djente? Mirë aj që ati ka pak për rëbavet. Valoj në poshë ati e përshka gjajnë rëbav. Po saj ma dohan maraj. Sa me bote vaznija e konë qëshjen? Po po mirë. Shqyr pizetë, që ne i supe të dash hajtë sonte për iftar, për ty bëndia hamar gash. Meni moshë të hajde për i thorë sonte. O zoti bere që të dhashtë, po nuk po di ma vjen kusha. Po po, grue, bolla, me arë për i thorë sonte. E më jashe, nuk po di am vjen kush për i thorë, qysh milan. Kush di am për i thorë na ile e mere, se në si për një, si për dhejtë e bëj bukën. E haqjis nuk po mi akti fjollin heq. O zoti dhashtë bere që të. Kush di am musafir mere hajde. E po shkojnë e ka dalë? E këshqi me për iftarë. Leq qikën këtë masi veni për iftarë? Po nisa me marë. Leq ma rëme qikat e mija. Ani pra pëllo. Pëllo pra po qënë anë ka danë. Ja, fakt.
Po ku ke ti grua? Kështë është e haqis. Po pëse me no shpi vetër, këza mëtë jem këtu, shpi afikam. Po kështë pak me këqyrë që shpë ka përcen për Ramazan. Qa bëjshë në thërë? Po mirë, selam të boni haqia, tha mere tha burrin e djem të hajdi për iftarë. A ne falem njerë të rritë njera. Po se di na mu i shkrim që shpia vetën e vjekush, vjenaj musafera, vjenaj... O ti njëri ajsh shosh... jam tha, ku ishdi vjen, mere hajde, diren qele kam për tanë. Zote arbre se të mirë që i ka fulla fjallë. Po djelt, ku jenë djelt? Djelt kënë këtu, i rahatu në gjënë, kur shkova unë e tash. Nuk di ku jenë. Po hi mrena që të peheki që të mantelë e pikëshyri e jenë. Hajë kësyri e jenë mrena. O, Aliu! Sakon! Ja, sakur kush. O, ti njëre? Po, në thira. Ka kanë djemë për mërëna? Ka e shku mërë? Jo, nuk di. Pa dalë për këqyri, mos e shku pej ohri kënej, dhe s'po njën. Qërë e qërë ku ka adhra, që qabë një mërë e këtu, qënu? Qabë një mërë e këtu? Hej! Qënu mërë e qabë një shtu? Që qërë? A për e me e për. U gjëna betra të zëllë, që? A që shë mërë e plej ati e plej, ko që shë gjëllë e të Ramazani të rritën? Gju! Pa po qysh, pa të bepunu në isa se Ramazan dhe qërë të bepunu e të me orë, të me bëjë këtarin. Ty be pa pa i në lë, në ki pa kop gjumë, pa kërë me poshu e që ty, ishëm pak lapit. Pa qysh, mërë e ku të thirë që të peri jo ratë këtu. Qysh, ba le, se në që kanë një në po. Vëllë, në bobë sa këllë i vete. Sa kanë? Alë shumë pak qëtë, alë shumë. Ty beve që onë që me poshu e që ty. Pa se nuk i ratë që Hajde se këtë ka qartë krej. S'kem qartë për te, për të është më lëmi të rej. Kete pas kalë shumë. Dhe ju za të zonë. Ku metën ata djelë? Që nëmë? O, e nëmë? A e nëmë? Jo, jo, ku e një djelë të mi? Që, qa pa, bo, pa, këti të rakot, kështë të shluë. Di qapat, për të jeshe, di aaa, di qapat. Pse ku ketë jo? Qa të kenë? Hina Leo në kishë pa kopë gjumi, i ratu më zonë. Thamë për shojë në pashme ki pa në zonë gjumi, kërë orë. Shke? A i qa ka votë në piski. Po që shme të lejnë dhe gjemi? Do në shumë në marë, do në shumë në marë. Po që e vëllohë në e, po shazë. Po halë që të e një? Po që me bo, po? Po shkë në marë dhe lejnë, po që që me bo? Pa Ramazan, be. Që Ramazan e po i në vetë pa dru, e si në marë, drejt, merë. Me në shorën e esni. Esni. Shko me në shorën. Hajtë merë një të dru se s'ka për që me. Halë dhe ishe për i ma ishe djelë të? Ta shërë dhe këta. Hajtë, edhe bële punëni musonalni. Ta më para iftori këthejni. Se gru përshej pa këthejmë një. Ajtë shko përshej. Ai, fort, ishe kohë mërë avlo. Ai, fort, edhe ti. Po, Ramazan pak. Dishka së këllë, bitë që ne vjeje. Pak, Ramazan. Dishka, jetë rullo, bitë që ne për këshyrë. Po, lohe, kështë e këshyrë anë lëtë dhjelën se... Që dhjelën? Më dohet, ku hajë që një su hi. Po, që fakle që një, po, e së bojë dhe umë, e gjithë që të ku ma bënë. Po, dhe, masë i konë gjenu e na, edhe mu fol njëri, se vopës me po mirë, edhe ti folës, po, Kuna mi thumë? Pa ka vaktu, më folë, sa dush, ka i ri, më. Pa, pa i ri. Gjithë më në jetë që shtimë me menë të mizë, e kumë. Kur, pa sa i gore jetë, atë ka shkuë. Po, bo më në një baba të folë që të qyshë halakot. Po, hajtë taj flejtën në ty, bëse, po në dohenë hitë kja dhe në ti. Pa dohenë si a dhe heqë e Ramazan, që shtu se jeshtë Ramazan, je. Pa, i s'po ma dhenë atë muë,
A pranohet bre pak? Na shti pushoa leo ne po falna. A gjesi, gjesi këto ma ke bo. Unë që bre pak se na leo. E qa pa bojmë për rama? A pi qojmë sonta pa... A pi morëm ne, sa pushojmë sonta se na leo. Po bo këtë iftarit. Po që ki qojmë, qojmë. Allah e që është duhe veç. E kësha leo ne, sa se... Jem leo. Qa pa thuti? Që është ta verë me në? Që u më herë që atëre si të falim sa bojnë. Vimi morëm. Të nëjra ato e më gjonë të shpije. Kje më punë balë për këtë punë s'panalin. Ja, punë s'kri e në kërë. Ola, në po ujzë në pak, pra. Ujzë në kishë pa morë gjumi. Ola, po ujzë në pak, shtë. Sa kërë, po ujzë në pak, shtë, babaj. Kje në ujzë, të edhe në po ujzë në. O, pashari zënë. Qërë Ramazani, me punu nuk shkën. Se nuk pasi në rëtë, më ka të e fyjtë, diqka. Ti? Po në me flejtën kem që aty avis më do. Valohaj flejtën. E kur më adi qërë më ka dhe kur ka piskit. Po së këllë, qatë uti më në nëzonë baba që taftë të neqët. Po je ba se nuk besej që o dalë. Te e petë kështë është ka konë. Ja, ja nuk delaj, është në gjenu është nuk delë konë. Po nga? Ha. A pa shkojmë të ravi i sonda ku pi falë ma. Mija bo zi vjetë. Me ata fmi në aty. Ja, Allah me fmija ke bo ti se keshe me ta ishte ishe me buaj gore sa kurës na ke lomë falë. Qështë dhe? Ha, ku mos me kesh? I kaldzejke njëmëni, njëmëni të ashtë i kaldzejke këtejke, i ku mëmë të i ke mbizës pasëllë. Ku mos me kesh? Je, bra, li këtu haj gore, bëdo makina, po e lej Allah hinge. Qështë dhejke marionës pa i s'këm, që ta s'po dhe heseve që... Qu, e di shka qu se ecëm, rama pi morën nesër herët, e po shkëm po po shkëm. A di shka, shkën e ti e boba, në taravi, une sëmë të s'po dhe. Se ka po shkët e? Pa, se di, di shka po pritaj, valove. Hani, hani, qysh duesh. A se dhe me ty, valove, bëzër o bo. Jes një bënë bëzër, po po bëzër. A, kaj gore me boas, këtë Ramazan, si? Qat njëre për iftar se kena me shkru të hajgjia. Aja? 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 E ku janë drut? Në malë bashkë rrëzëhetin. Së mujtë me i prue. Po qarra? Po qarra, qarra të lama. Non. Kësë e ka ma qarën herës ta nuk e gjeta, po mos i kalëzët i bopës. Alla, hini mos i kalëzët se mi se ishë rakot. Zët i bopë hajnë. Se une i thash ka mërë qarën nuk e kishë pa marë. Ta nuk e gjeta. U fshida kjo u huqë kejt. Po se fërë qa boj, pa dru. Pa e ty bëbre në nash ta vetë në e rëndë. A di qysh ja banë sa unë të gjonë, di qka ta e nesër e bina. A di qa nëmë, kur baba? Baba është ratë. A du mërë mos o flejtë. Sigurët, në rëndë të shkaj. Shkaj pak, qysh për a zeha bota i neve dhe dhe. Qa dënë me bota që jak jenër me na i budalaki? Dënë me rajtë. Hajde s'o boj fëtore. Jo, mos e në të ranon. Kosh, bash rëzduhet të në... Këtë shini që rëgata? Mos e të mytë bolla, mos e... Kosh, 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 mos e... Shkoj. Penon, le e këto e që ti, po... Qa në kebo për iftar? Për iftar, sënë të jena të ajshja. Të gryha gjisë. Në kanë thira? Po, në kanë thirë, sënë të për iftar aty jena. Hajde këftë. Babo! Babo! Ua, baba i su! Po, që u ala se i këtore u bo? Ko ka dëhon dhe bre? Qa të e va se i ki bo? Arbe të qyre, sa sa va të ke vlat marë, qka bo? Ta jo, bre, dë sa të ka i fëtore, He zote për marlo më të bërë, qërë, qërë. A, po edhe, po vërë më të ndonë shë, hajë se të faldoj ty. Qërë më në që më bëni, qërë. He zote për marlo më të bërë, qërë, qërë. Pa këqërë për e zëtë, zote, qërë.
Që kjo ka bunaj? O, sa kalë, pe po, gjyru që ju upi kejtë të uapin një zahatë. Mo, mora, haj, vase, i gjenu është në bodo? Qa me bo, alo, i zdi me që është në bodo? Alo, i la që është e bodo? Po, që, që vëqë kërë djesë? Pa, s'ka bet më jitë kërë të zanë. Që, që shkët është e dhe cigaren, a, që? Jo, mërë se, a, e zë? Që, dhe ku kena me shkujtarë Popo! Ha, baba. A prishë Ramazanin? Jo, baba, gati me qartë ose me rati, pa me njetë e qëtë. O, veç mos mu isha me në tomë. Po, po. Qa vonë në të esë? A vonë gati shkojmë të Haji Hasani se gati vonë kjo dhe kërështorë. Ato, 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 Sante po shkojmë për iftarte i Sufi Kismet. Hajde kjo, mija për mjë për bëjshëm. Qashtë të këmë vendos, po shkojmë Kismet. Në veç për problemi ka do diqysh, me allon e falitajme, shë pa thvjërës për diqysh. Jo, behes po shkojmë, se ma se va, po shtë, mos me i kalzu heq. Se me i kalzu heq, bo në kohër e taj. Hajde, hajde, si qysh të thurës i për bojna. Kismet po shkojmë. Hajde kjo. Oi, Sufu! Oi! Po ka e kem sy o burë? Po, valha, të Haji Hasani jem një farë. Që, të Haji Hasani? A jemi një mira qëshin janë? Mos orë t'ju mërzit që e këllim ty të Pa, pa, gjithë beshkue. Jo, jo, pa shkejmë sa e vetë pa s'ka thonë, ma beshe që ka bo menë që një ndikur. Shpije më dhe është. Hajde, hajde, pra, hajde, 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 hajde. O, Hasanu! O, Haji Hasan! Pa, da ku sa fira burë? O, pa, më mi që apru zëti. O, mirë se gjoj më burë. E, mashallah, e, zëti u. E, në kaqa ka la vlak, ha? Hajde, mirë se një orë. Hajde, mirë se gjoj më burë. Hajde, zëti u rujtë. Për në Allah se ka la vlak, veç. O, zëti u posë, në lojt, një pas një pikot. E, u hama më të kërët, jo, rabbe. Ku sa fini, një me bërë qëtë, o, i që bora. O, mirë se gjoj më burë. O, mirë se ka apru zëti, po hajde bëjnëm. Hajde! O, Haji Hasan! Selam aleyküm. Aleyküm selam, rahmetullah! Se si jete. Hajde, zot yürü. Hajde. Selam aleyküm. Aleyküm selam, imer çuşiye. Kemi orna na pak, pak, fiye, pak. Doğru bir çıka pro zot. Aleyküm selam, çuşiye lat. Selam aleyküm, Haji. Aleyküm selam, se kan çuşiye. Haji, selam aleyküm. Aleyküm selam, muhte. Allah muhte, çuşiye. Hajde, zot yürü. Hajde. Eyvallah, ya bof sevap, ya Rabbi. E u burra zëtë ju rujt, merabo. O, ty, merabo, lahra zërë la je burë zije që si e mirë se gjëtë më burë. O, misin një ardhe zëtë ju rujt. Mështë pak po për liftora, ndeta. Ja, dire e këni qëllë, merabo i mërë. Haji, a je mirë, qështë? Mirë, merabo. Merabo, Haji. Lot, merabo së këllë. Merabo, Haji. Merabo, Haji. Le, merabo. E u zëtë ju rujt, po e valojnë pak se vëllë të zërë. Po, Haji, po qëshie. Mirë jam bizot. Mazë lakë vetë. Po po në mi më rahat. Çish po shkon mirë. Mirë çushjetë. Po ty bëna. Me moshkë vetë. Ai jena mirë. E zot. Elam dhe la po po. Për hak që mua Ramazan i shola zot e dalë tonë. Po Allah di çka se dhe ky do u lodha. Pak si si trollush me. Po fillimi e ka ashtu si zash. Po im pak po. Me çushje. Mirë, më shtas rahat. Me djalë me vllazë lakë vetë. Jo. Mirë i mirat. Kret me moshkë kret. Mirë jam bizot. Mirë. Na bu Allah se Në të kemi orë se pa thirë, po... Shuj.
Qyre, i merë baba rahmeti po shpirti gjithë dhe i ke musafiri shkë me, me dhe të sevope. Non të lenë të ke ty, njoj merë të ke për veti. E mba si po mi lenë që të sevope, dhe i në ki qilë. Ja, ja, unë, zëti ka qu buke, ka qu të ratë mijat, pas me kon shnesh. Ta dhërë zëti të marë. Amin, inshallah. Në atëf që shije, që ki baba në vete. Ja një mirë. Vallohi mirë jemi. Me ta përgjodhësh? Pa i vallohi ka pak. Në rëndan që përka për cënë? Mije i lëmë për zëti, në. Moshkët e Misofogës. Mirë azi, mirë. Te që shie? Mirë jemi rahat. Me Ramazan që përka përcen? E valoj diçka se cilë, u dhe pak diçka dhe kryve, që mirë, mirë. Filimi azi, filimi ma ishtirë. Valoj, mu dërzen. Valoj, për duhan ka gja, kam zërë ka gja, pa i qartaj ka gja. Valoj, që atë e kur të është? Bile Alia, Alia, se vilet Alin, ka gja pe. Alia! Ali të shkallon me Ramazan. Valoj, azi mirë. Mirë azi, mirë. Po punojm ka pak mirë. Alhamdulillah, mirë. Çfarë pe zotë. Inshallah e bazoti ka bolle. Amen inshallah. Amen inshallah tombe. Edhe sa unë të ndash tani rrimës bashurëm. Se valloj vjet a marr mend çu se vata fmin. Valla azi, s'po di çfarë thon. Po edhe ni as çka. Dhe kur e vashta. Ja lan xhami në kohë. Ja lan xhami me mosha gola bëves. Na po prish namazin kretve. Po po se mos e mata fmin e me hols. Tepër me valoj në zivec. Hazi sa da këtë këtë minë ka fime këtë. Asha në zëtë dhe punë që shtu ka pak ka shpija, gjami e mdojnë shrejnë, këmë fojnë drejka, një poshtë dhe slore dhe miqë. Mire pas këpë. Valoj në ka pak dhe punë që shtu. Mire, anë, anë, për ty bëja ka shpija që. A dojnë e kënë? Ty bëja ka flejnë pak kës, për ty bëja ku dhe la. Mire ke bo. Për ty bëja ku përshu. Ita e loj me përshu smurja veç. Se be dohoni për mduhe që kështu me i përdojnë dhe sene se. Dhe thmi në Ramazan një shka se... Pa e së gajle se punë. Zemë pak edhe kryet valojnë nuk e di. Se fmija se i kanë gajle të tonë. Po mëre, pa i valojnë... Valojnë, ka e vytif të tonë. A, frue? Valojnë pa. Erdh i këzumi. A, sa bërë lije i petë gjitha. Po bre, edhe lecim pe i zoti. Shollën e bëzë t'i kam pëllë. Po i shollën. Po dalë për bëna gote me t'i rëzonën. Ani. E hojmë kësme të bëkë. Ani, zote arë kërë se. Aj, zë t'i rujtë. Edhe ju. Rënë e shlije, se shpet juve. Pa, pa. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayda. Bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Elhamdülillah. Hayya ala salah. Hajde azi. O zëti ja bëf ka bëllë bura. E nisnja. Zëti ka bëllë të fjumë zonë. O amin në arabi. Nisnja, nisnja. Hajde bëllë. Hajde bëllë. Hajde zëti rujtë. Zëti ta shtë të bërësjetëm. O miru bëft. A kërë i lukë gjithë? Po bërë bërë. Farë zë në akshomë me mëmë. Allahu Ekber. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, Errahman Errahim, Maliki Yawmiddin, İyyake na'budu ve İyyake nesta'in, ihdina siratan mustakim, siratan lezine na'amte aleyhim, gayril magdubi aleyhim ve leddallin. Amin. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
Selamu aleykum ve rahmetullah. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Allahümme ente selamu ve minke selam. Tebarekte ya del celali vel ikram. O hazi, zote osh bereqet. O bereqet poqe. E që e bom këtë iftar bashk. Me këta vlazni e këjshie. Djele, ishola zote ne bën kabul. Amin ishola dhe ispa shybe. E ishola, deri në fund ne leto zote e me të mija. Amin ishola. Amin ishola bereqetin. Bereqet poqe, e zote ju pofte i rujt. E e na knoq. Po ishola. E këm një një knasi me juve, këtë iftar bol. Paj, e ke po dhe ishin hëgjëllar të njëherë, gjëmoje për gjëmoje, du të muha lashti se më ndohë që nuk zatej dhe mu. Edhe na e moj menë që ka posë vjetë në Ramazan, sa pjauko, ku në ka të në sa pjauko, a e shku këtë Ramazan, se ka prit heq. Unë e kom një provojë në përroda shumë, kom nejtë shumë, edhe në përdorës, ma në përfjallë, në për që në kanë thirë gjinja, që kemi morë pjesë, kur ma jeshi, se ku ha i fëtharit, unë nuk më ka ndohë. Jeshia me modhe mu ka duhtë, kër e këna këthyje, iftarë. Mëra si ollë, as dorsëm, as ahenga, as heqë, as heqë, e ka vetat shëretin e ka qërë. Allahin që ashtu është. Pritja është ashtu. E, na që po bujë mundim kështu ka pak i shola zotin e din edhe... Ispa shqipën. A pe shej suf, sytë na uqili me ta duhen. Po bre, po, vëllohë. Ta të vrendum të mirë së heqë. Unë e pak e kam zonë me ta. Po në kam e të si rëmë. E pi më të këtë ashtirë po vje për ta se sa për bukë se bëjë shumë. Po... Lafat punë. Për e një e sholla këtë mutë rahmetit, në e folë për gjënohëm, në më shiren. E sholla, e sholla. Se dekën nuk e dim kër e kema e i mëqëm, zëtë e me atë kër e ka kullën e vetë, kër e ka taktimin e dekës. Une edhe njëherë për ju thëmë, zëtë ju po fëtë rrëqë një dalë këtë iftarë. Se edhe por e thashë, Musafiri vje me në të cevope. Zëtë e dhashë bereqet. Bereqet paqë e zëtë ju rrujtë. Po, u konë mirë në asaun dhe masëjim që është të bashkë, me shku mi folë të ravitë. Po, kësmet. Ma hollë në naltë atje, basi thashë. Bashkë mirë. Kësmet. Së kërë ishin mor një hëgjë, të pasë që atë venë, i folën që atë të ravitë. Po që s'ka venë, sonë të që të pipolëm se ta në bojmë kënakë. Mësë pasë venë e morë një hëgjë për ka të më tërënë. E bojmë në zirë, jetë shka. Po, me më të përenisë. Edhe me mujtë një të panë dikur me gjithë, e këshëm paguë e katoni, me mila qyshtët, për së fërë u konë mirë, të ponë me nejë prunë katën të tënën. Nuk e di qyshtë që ngranime. Pesha pak se maturës. E kanë malet. Valoj pak malet se knëjset, ata knëjset me kënu knëjnë, pa tash nashta i banuët. Sa ta dhe, po, zëti ne bovë të ka bëllë, a gjerimin, e ishalla, amen një arabi, e me muqu ka dole se edhe fërt nuk ke vadet shkri vakje. A bërë dhe bilet se cigare dhe i të bje dhe pak. Paj bëjmë edhe pse zbërë. Nga shta zbanu o? Jo, jo, paj. U haqji, zëtë do pak nuk këtë mënim e të ashtu bereqetin. Bereqet po që. A di zëti trujt. Amen një arabi. Po fële na i fjallë të djalli. Të bof me tha di që na ke të buhe. Amen një shalla. Zëti trujt, e të njërt. A zi pe kaldoj qëta pak, se shkush pe i bje s'pesgote shumë, mëse përshkojnë të ravi, i këshim bashku e një unë një dy shukë në Ramazan. Edhe për i thëtë në zvetë, thëtë nonë, thëtë kanorë të dy shukë, thëtë bëna një iftarë të edinë qysh ma mirë. A tërpite, pullet, të mlerëz e këtu. Edhe qëtë e në në vetë, e bënë pa pritesat iftare, bujnë iftare, bujnë gzime, si kur në sonte. Dikur tash po bëjnë laf për syfër. Ata dy shukë për i thëjnë, thëtë valohi, thëtë, si me thonë o haqji, thëtë, mës në atërë, thëtë, thëtë, nuk jem gjenushën. Thëtë, hajnë me dhe që pas ka shku munimi, po shku ku për mu me. E da, e da në pisoni të në të akonë. E da në pisoni të në akonë. E valohi, zëtë të trujtë. E me jetë s'ka dole, se vëllë në pakurë. Ani, ani dole, mësë që e dhore, pi në dole, në jetëm, hajtë. Hajtë, zëtë me bërë, hajtë.